the United States takes. Sekretarja Thesarit të SHBA-së, Janet Yellen, nuk përjashton hapa shtesë për të mbrojtur industrinë amerikane të energjisë së pastër nga kapaciteti tepërt i investimeve dhe prodhimit të Kinës, por nuk pranoi të thoshte nëse ajo do të rriste mundësinë e tarifave të reja në bisedimet me zyrtarët kinezë. Yellen u tha gazetarëve se administrata e Biden ishte e vendosur për të forcuar zinxhirët e furnizimit të SHBA-së për automjetet elektrike, bateritë EV, panelet diellore dhe produkte të tjera kryesore. Ajo theksoi se po ofrohen subvencione tatimore për disa nga këta sektorë dhe nuk përjashtohen mënyra të tjera të mundshme në të cilat do të mund të mbrohen. Yellen shtoi se nuk janë vetëm Shtetet e Bashkuara, por mjaft vende duke përfshirë Meksikën, Europën dhe Japoninë, që po ndjejnë presion masiv nga investimet masive në këtë industri në Kinë. Sekretarja Thesarit synon të ngresh shqetësimet e SHBA për kapacitetin e madhe në rritje të tepërt të prodhimit të Kinës, veçanërisht në mallrat e reja të energjisë, gjatë udhëtimit të saj gati një javor në fabrikën jugore të Kinës dhe qendrën e eksportit Guangzhou dhe kryeqytetin Pekin. Ajo do të takohet me homologun e saj zëvendës kryeministrin Heli Feng, guvernatorin e provincës Guangdong dhe drejtues të kompanive amerikane në Kinë, dhe do të dëgjojë personalisht për sfidat e klimës së biznesit që po i shtyn kompanitë amerikane të kufizojnë investimet e tyre në Kinë. Kjo është vizita e dytë e Yellen në Kinë si sekretare Thesarit. Ajo vizitoi Pekinin në korrik 2023 për të rivendosur lidhjet ekonomike pas viteve të marrëdhënieve të ftohta të nxitura, pjesërisht nga tarifat e SHBA-së për mallrat kineze, të vendosura nga presidenti i atëhershëm Donald Trump dhe të mbajtura nga presidenti Joe Biden, së bashku me rritjen e kufizimeve të sigurisë kombëtare mbi eksportet amerikane të gjysmëpërçuesve dhe mallrave të tjera të teknologjisë së lartë në Kinë.